Ekonomia jonë kombëtare është një ekonomi normale e tregut, që do thotë që tashmë mbas 25 vitesh në të janë ndërtuar hap mas hapi dhe të gjitha institucionet e një ekonomie e tregu. Problematike mbetet funksionimi i saj, momentalisht prej disa vitesh, pakim prej 2009 ose sot, vazhdon të funksionoj nën kapacitet, do thotë që mundësit janë për të patur më shumë prodhim, më shumë zënje me punë dhe më shumë kontribute në tatime taksa, më shumë kontribute në eksporte. Gjithsesi, për një numër arsyesh që lidhen sa me qeverisjen, aq me efektet e krizës, kjo ekonomi vazhdon të punojë nën kapacitet. Në të njëjtën kohë, ndryshimi i maxhorancës ka krijuar terren që biznesi, vendas i huaj i përbashkët të marrë sinjalet e duhura që të reflektojë përparësitë zhvillimore që ka vendi. Është fakt i njohur që qeveria aktuale ka përgatitur një numër strategjish, të cilat hap pas hapi shpresoj dhe uroj që të materializohen me politikat, me instrumentet përkatëse dhe aty ku duhet dhe me fonde. Ndërkohë, një aspekt i rëndësishëm i ekonomisë sonë kombëtare është kreditimi i saj. Për fat keq, Banka Qendrore për një numër arsyesh që lidhen sa me nivelin lartë të sektorit informal, sot çarkullon rreth 1/3 parave jashtë kanaleve bankare, ka një treg këmbim valutor paralel që është një kërcënim në fakt për stabilitetin monetar të vendit, mundësi për spekulime e tjerë. Është fakt që niveli kreditimit vazhdon të jetë në nivele minimale. Kjo jo është për shkak se ekonomia nuk ka nevojë, por për arsyeën e thjeshtë që kosto parash vazhdon të jetë shumë e lartë dhe politikat e ndjekura nga Banka Qendrore në thelb kanë kontribuar për të rritur fitimet e bankave dhe bankat sot kanë atë nivel fitimesh afërsisht që kishin përpara krizës, pra bankat janë shëndoshur, por ekonomia është dobësuar. Dhe ka një kosto shumë të lartë parash. Diferenca midis normës interesit për depozitat dhe normës së interesit për kredit lëviz deri me dy shifra, deri me 10% më shumë. Që do thotë që gjithë barra e krizës dhe vështirësive që kalon ekonomia është mbartur tek përdorusi fundor i parave. Një numër i madh biznesi është ndodhur në kushtet e marrjes borxheve, më shumë se 56% thot evidenca fundit të Bankës Qendrore. Dhe shqetësuese është që pjesa e madhe e këtyre borxheve merren se persona të tretë, persona privat, pra ka filluar të riaktivizohet tregu informal i kredisë për ndryshe fajdeja. Në këto rrethana, për qartësimi i politikave që ndjek qeveria ndaj biznesit, sidomos në timin dialogut me komitetin e biznesit dhe një numër politikash fiskale që ka nevojë të jenë më të buta në raport me biznesin dhe më bashkëpunuese me biznesin, pa të ketë më pak arbitraritet dhe fuqi të individit nga sistemi fiskal ndaj bizneseve, inkurajimi i kreditimit të ekonomisë dhe mbi të gjitha përjashtimi i rreziqeve që vijnë nga debati politik, pra ka nevojë për një klim politike më të qetë. Do të ishin tre elemente që sipas meje do të kontribuojshin për një përshpejtim të zhvillimit ekonomik dhe shoqëror të vendit dhe futjen e tij në rrjetet e rritjes ekonomike të qëndrueshme. Problemi i borxhit publik nuk lidhet as me madhësinë, sa lidhet me kushtet, pra me normat e interesit në të cilët është marrë ky borxh dhe kohën e kthimit, dhe njëkohësisht themelore mbetet pse përdoren paratë që merren borxh. Nëse merret borxh për shlyer borxh, edhe për fat keq në këtë gradë ka rënë edhe qeveria aktuale, pavarësisht se është këtë normal dhe dëshushme që shtetit të përmbat kontratat që në nëshkur me operatorët ekonomik, kuptohet që përshpitimi i zhvillimit është ende largë. Rëndësishme mbetet që çdo lek që merret për nevoja publike të ketë një efekt multiplikator në ekonomi, do më thënë të përdorët, investohet në ato sektorët të cilët në thelë nuk janë thjesht infrastruktur, rrugë dhe vetëm rrugë, por kryojnë teren për të përshpitu zhvillimin në sektorët të dhenë. Në të njëjtën kohë një rezervë e madhe, mbetet ekonomia e dijes, mbetet investimi eficient dhe kontrolluar më pak korruptiv në sektorin arsimor, qoftë nga prindrit, qoftë nga shteti, me synim që shkollimi të jetë një komponent konkurues, të bëhet më konkurues dhe të rritet fuqia konkurruese e ekonomisë sonë kombëtare. Ndërkohë, futja në çarkullim ekonomik, potencialet zhvillimore që ka vendi, kryesisht nafta apo minierat, me të një burim i rëndësishëm të çonte në uljen e borxhit publik përmes përmirësimit performancës fiskale, reduktimit të informalitetit, edhe në këto sektor janë sektorët me normë më të lartë fitim, për njëkohësisht me normë më të lartë të informalitetit dhe të abuzivizmit që vjen, abuzivizmit fiskal që vjen nga cash menaxhimi që i bëhet edhe nga manipulimet që bëjnë operatorët privat. Dhe njëtën kohë ka nevojë qeveria të qartësojë politikat, strategjitë që ndjek, mos mjaftohet me kërcënime për heqjen e licencash e tjera apo me vendime me urdhë dite që heqin licencat, por të ndiqen procedura rigorozisht të qarta ligjore që mundsojnë respektimin e drejtave të gjitha palëve.